Bëhemi gati në Why Not. Kemi lojën tonë të përzgjedhur për italatin, loja e telefonit. Joey, ma sill telefonin. Qyqa, lojën e telefonit, bëhemi gati me Rita Latin. Kjo lojë është specifikisht për aktorët dhe specifikisht për aktorët e humorit. Ti e di shumë mirë si është kjo lojë, sepse ti e ndjekësja më e rregullt e Why Not, kështu që po futemi direkt në temë. Do t'i jesh ti e para apo unë e para? Unë e para. Që do thot ti do i hapësh telefonin? Jo, do lezosh. Okej. Vazhdoj me Ritën. Qysha unë kujtoj se nuk shikoj me mami. Ua, që kur piva këtë përlezoj, për kokë të ne përlezoj, da dhe një. Ua, të vdesun. Rozat, majnë telefon nga një mision që gjenjë partner personaje, dip. E kape? Po, e kapa. Çfarë parametra duhet ketë mashku ideal për ty që të marrësh pjesë në emision? Era. Në emision, me thonë duhet partner që të bëjmë show për emision, një për jetë për personale. Jo, vip thot. E jo, mam, se jam lovë sot, a manë gjithë ditën, se u stresova, po i sekundë... A të keqen mamaja, tani durot, tani shko ajo, të sot o ku. Alo, po. O, falimderit. Ma, poftën për emision. Qa emisionin? Do vip, ati, do vip. Do vip, thuaj. A është me pagis? Sa lek do marrësh? A, është me pages. Bravo, të keqe mami. Po, thuaj, do vidhe mami. Për më shumë informacione, do lidhe një me asistenten time për pagesën, për pjesëmarjen time në emisionin tuaj. Aha, vazhdoni, për qa bëjt fjallë? Partner, mendoj se duhet gjeni në ideal tip karizmatiku, ketë humor, tjeti shkathët, edhe të lajë enët, se e kemi bërë shpesher biseda me mami në rjetët sociale që unë si kam qef enët i lajë, kështu që ti laj dhe enët, po, dhe të doj shumë manë. Falim derit shumë. Këtë do marrësh. Falim derit. Situata... Shumë kërkesa kishte Roza. Po, tani. Atere, Rita Lati. Ma qas një qikë më tua të telefonin. Keqen. Kryoj aktores kushte. Absolutisht, se jemi me pje me gjëra. Bravo, jak shumë. Vazhdo të ashtu. Okej. Rita Lati, të mërë në telefon nga Amerika, një simpatizant i yti e të thot, Rita, tani jemi dhe në moshë të tretë në të dy. Dhe duke që se unë të adhuroj dhe jam i dashuruar pas teje, dëshuroj që vitet e ngelura t'i kalojmë bashkë. Jam në kushte shumë të mira ekonomike, vdes për kafe në mëngjesit një lojë si ty. Si me ndonë, ti bëj letrat gati? Ha, të bjetë. Alo, se sa u qova, kush jeni? Ja isha në gjumë, për qepin ti, urdra. Po? Ua, sa moshe tretë, u mashkeqen e qënit, mashkeqen e qënë. Këtua moshe tretë shtiore, moshe tretë, që shky mua betore? Po e ke gabim, nuk jam moshe tretë, gjëj një të moshës e tretë. Unë jam zjarë, jam flakë. E, kuptove, mos e zjatë më mbjullë firmi që tani, ndihem shumë ketë, ma pishe ditën. Qështë rada jote? Qështë mrashi, mami mrashi kimi. Dale. Ua, për zotin, pa pra ndaj vdes mami, ko vdesun për atë, ha, u binde. 82, mama! Po, go! Të marrë një telefon vëlezdit korçare të thonë, Roza, ka patur shumë sukses performansa Why Not. Të presim se do të ikim me një tur në Amerikë. Si do i përgjigjesh? Tur në Amerikë? Po, mami, me vrap. Me vrap, se vu leku letër. Këtë qenë, mami. Vu leku, bashko. Alo? O, Stefi, si e? Mirë, falim dhejtë. Fala nga mami. Këtë fala nga mami. Po,
T'fala paq. Rofsh. A, u knaqët në emision, ju kishim par? Ju kishim par në Amerikë? A, po s'bëj fjallë, përshëndetët gjithë shqiptarët e Amerikës, e normal. Më thuaj. Shishi, në turin që du bën ju të bashkojme dhe unë. Po më kërkojnë shqiptarët e Amerikës. Po më bëjtë shumë qefi njerë. Faleminderit shumë. Shiko, dëgjo, është çështja se unë jam si Noizi, jam me 30 vetë. A bën ti të shnosh të lista që do vi Roza Lati, Gledi Mikerezi, Rubin Kaso, Dorian Meto, Klevi Shopa, Esther Union, Joy Bare, edhe Gysi Gysi. Ha? T'lutem? Edhe jemi. Pa tjetër? Pa tjetër? Drejtuse artistike mami. Dhe drejtuse artistike Rita Lati. Pa tjetër, nëse doni që të vi. U kry. Ok, pa e kam zëmë në madhe shqiptarët Amerikës e di që nuk kanë kundërshtim. Faleminderit shumë, përshëndes, fala familjes. Po, e mira është, sido që tjetë u mendova dhe për të gjithë skuadrën të mërë. Shumë a kemë për qefin, mami, bravo, si jetë regu. Gjithë. Këtu, qaj kemë su Rozës, ja qaj kam su mami Rozës, ja kjo është. Një vërtit. Êshtë vërtet, është vërtet. Atërë, do kalojmë në pyetjen në situatën tjetër në lojnë e telefonit. Që e kam mundo me thënë. Është rada jote. Po, ma. Kush mi ka për to pyetjet që ta di unë? Po që kështë pjetë? Pa e moshe e tret, na i gjithë tja ideali moshe në tret. More, mami e së mure, more, mami është yllë, more, yllë në që për i lindë. A, është të dhe. A, është të dhe. Atërë, Rita Lati, të mërë në telefon produksioni Big Brother VIP. E të thotë, Rita, do t'i thua shozës të vinë në këta edicion se ajo e ka telefonin e fikur dhe spojla i mërojmë dotë. Madje mund të vini të dyja nëse keni dëshirë se këta edicion po dodhin edhe nga këto gjëra po vinë prinder me fëmi. Ndërko ti e duke skuqur patate, si do i përgjigjesh? Na t'i ganin, t'i ganin. Alo. U do gjam raft t'pi kamra. Ha, se e kësha nëzeur. Jo, kësha nëzeur t'i ganin. Jo, se kësha me t'i. Më thuaj. Ashtu, ha? Big Brother, me Rozën. Ha? E disi shmua beti. Në vetëm aty unë nuk e shikë, janë sa emisione që unë nuk e shikoj vetën, që më kanë bërftesa, që më kanë lodhur shumë, ma kanë qarë dhe trapi, nda që me ditë. Po, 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 sinqerisht, sinqerisht. I dua shumë, i kam shumë gjanë, i ndjeke, qa nuk bëj për ato, po kur lëndojnë ato, unë bëjmë për spital. Ti përjetoj live, Rita, Rozës, aqë më tepër, kështu që ja, kjo është gjëja që unë nuk e përballoj dot. Për ndryshe, jam shumë, shumë, shumë e lumtur dhe ju ndjek dhe ju dua dhe suksese, suksese. Ja, ku ishim në Why Not? Ishe sakt kjo që thash? Po, po, ishe fix, enderuar. Kjo ishte loja e telefonit këtu në Why Not, me Rita Lati. Alo, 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 ty të dëgjoja dhe zëri të më të ngon. Tane doja, se fshenja nuk duri, dhe në qas të tash të dua, dhe ka ndovë të kështo njeri. Alo, alo, alo,